Procedurat sa i përket koncesioneve janë të qarta, unë u bëj thirrje edhe publike banorëve të Konjarës që pikërisht këto raste i paraqesin në Ministrinë e Ekonomisë, në institucionet përkatëse të vendit dhe me siguri në bazë të paraqitjes së rasteve të tilla ne edhe do të fillojmë edhe të inspektojmë raste të tilla.